Ato lekët që duhet shkoni për ilaç kanë shku për vila. Dhe unë kam pas guximin të shkoj në SPAK dhe të shkaktoj arrestimin e këtij njeriu. Tani nuk mund thosh se s'kam bërë betejë. Ka shkaktuar krimi që ka bëu jo timër zotëri, një njeri që bë krim zotëri në këtë vend ka shumë të korruptuar, ka pak që luftojnë me zyrtar të korruptuar. Ne kemi çuar dosje të tjera që përfshin oligark, që kanë marrë toka publike, që janë dhënë falas. Pra kemi bërë ato betejë me sa mundsi kemi pasur brenda parlamentit. Do luftojmë që të ngrejmë komisionet hetimore, që të ashtrurim të rrjetin e Meri Mangës që mban peng për progresin e brezit tim. Kjo është betejë. A mund të bëjmë më shumë? Padyshim që mund të bëjmë. Po ndryshe nga disa të tjerë që nuk kanë bërë asnjë betejë, ne kemi bërë disa betejë me qendroni politikisht. Mund ta pyes pak Anduenën me që është gazetar investigative dhe i di shumë mirë historitë e këtyre rasteve që sapo përmendte. Ka patur një ndikim kaq të rëndësishëm zot Albani denoncimi që ka bërë Nis Pafure? Në rast të denoncimit. Kanë qenë një indicje parsorë e nisjes së hetimeve për dosjet që po flasim, qoftë dosjen e zotit Beqaj, qoftë dosjen e kryetarit Bashkisë Tiranës Erion Veliaj, pavarësisht që në dosjen ndaj kryetarit Bashkisë Tiranës pati një hetim pasuror, pra nuk është se kishte fakte të tjera. Kallëzimi ishte për pastrim parash, për shpërdorim detyre, kështu që lidheshin, por në rastin e Ilir Beqaj ka qenë vetëm kallëzimi jo. Në rastin e Ilir Beqajt, unë e thash që ka qenë indicje kallëzimi që ju keni bërë. Ka shumë nga antar apo pjesëtar të partive dhe subjekteve politike në Shqipëri. Zhej që kanë dorëzuar në SPAK materiale të cilat kanë shërbyer si indicje dhe nisjet e hetimeve. Indicje, po prova gjëra kanë nuk, tona po. Provat gjenden rrugës. Në rregull, dakor. Por indicjet janë ato që çojnë tek prova. Arkitekturën e denoncimit, këto do të diam. A mund ta rresoni shumë e rëndësishme. Në pjesën më të madhe të zyrtarëve. Një minutë. Unë e konsideroj këtë një sukses shumë të rëndësishëm civil, pra një betejë politike e natyre civile që ti shkon në drejtësi, drejtësia reagon për fat mirë dhe ta e kanë tributin e vetë, e kanë... Edhe për një arsye tjetër që SPAK nuk nis hetime kryesisht, duhet i kishte nis, nuk nis. Ne kemi në favorin tënd. Një minutë, ne kemi kulturën e përbaltjes, ne themi për ty Ilir dhe Mania ti je ky Anduena, ky Beko tradhtari, ky Meçi, ky Zhej, gjithë bashkë. Dhe kur vjen muhabeti për të shkuar, kur vjen puna për të shkuar, për ta faktuar apo për ta çuar në prokurori, këtë akuzë dhe këtë përbaltje për ta ndërtuar në denoncim, nuk e bëhet. Kështu që mendoj që kallëzimet ka qenë shumë konkrete dhe me prova dhe fakte konkreta.